T'i shprazi plumbat, plumbat, Diblo t'i shprazi plumbat. Nuk po të marr vesh, ça do me thënë kjo gjë? E kanë arrestuar Diablon për gjujtje që më kanë gju, ka gjujt mua me pluma. Njerëz nuk po i marr vesh, nuk po i kuptoj, është arrestuar Diablo për se nuk nuk e kam ndez telefonin sot, nga ajo që isha vajta vizitova Dajen, vizitova Dajen, takova Veklevio Serbianën. Njerëz të tërë shkruani free 44. I vam dorën njëri tjetrit për sharjet që na ndodhën atëherë. Sami, a je akoma këtu Sami, kisha qef flisja edhe me ty ase me ça po shikon tërë bota për këto sharje po më ndjekin me m'vra vlla. Me tre armë, te video e parë më kanë gjuajt pesë herë me pluma. Vajta te guzhina, ikën me vra. Më hapen e tre çështje penale, atentim vrasje, armëmbajtje pa leje e mos kallëzim krimi. Vetmja gjë që Edhe është e një pjesë tjetër, një video e dytë, po nuk e di na po dalin këto video. Bllok të gjithëve barbonëve. Ata që shajnë tepër njerëz bllokoni të lutem. Po të të shkruani free 44, yeah, free 44 të emën, respekt, ishte gjë e mirë. Ja, unë ndjeva positive as well in it. Unë ndjeva good, fam. Tani njerëz, mua më duhet një producent, më duhet një producent, duhet nxjerr 42 burgu këngën time, le, ritmi i jetës time, ritmi i rrugës time. Do me nxjerr pak muzikë, vlla. A është Sami akoma këtu njerëz? Yeah, free 44 atë emën.